Një situatë e cila ku pa diskutim ka tronditur mbar opinionin publik shqiptar, por jo vetëm, edhe mediat ndërkombëtare kanë shkruar mbi atë çfarë ka ndodhur në një nga qendrat e pleqërisë në Pej dhe ne do të jemi pikërisht në komunikim të drejtë për drejtë me Skype tani me zëdhënësin e prokurorisë themelore të Pejës zotin Shkodran Nikçi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma edhe për juve. Faleminderit shumë për kohën tuaj, ndërsa sigurisht që ka marrë një vëmendje edhe një sensibilitet mjaft të shtuar në opinionin publik kjo situatë. Në aspektin e procedurës, po themi ligjore të shtetit të Kosovës, në çfarë faze jemi? Realisht jemi në fazën fillestare të procesit hetimor. Lejoni të njoftoj që kjo ngjarje ka rrjedh si pasojë e një video incizimi që është plasuar në rrjetet sociale. Dhe gjatë monitorimit që bëjmë të medjave si prokurori, kemi hasur më njerë në këtë video incizim. Me së rasht kam kontaktuar protagonistën që ka publikuar këtë video incizim, këtë rasht që duha të falenderoj publikisht zonën Krina Zeneli. Me së rasht e njëta në ka informuar se ngjarja ka ndodhur në Pej, dhe ashtë kam mjaftuar që të marim këtë informat dhe kemi reaguar pas disa minutash, kanë qenë të angazhuar me urdhën të krye prokurorit, dy prokurorit të shtetit, dhe policia e Kosovës, ku me pas kemi arrestuar tre persona të cilët tani me i kemi në procedurë penale dhe janë në bajtje për 30 ditë me vendim të gjykatës. Po, në fakt, sigurisht nga ana procedurale ju thatë që keni nisur më njëherë të reagoni, por nga ana tjetër zhvillohen paralelisht të dyja ngjarjet, po themi të viktimës, por edhe të abuzuesit të viktimës. Të dyja rastet, apo marrin një shërbim nga ana institucioneve, ndoshta psikologjike, sociale, për gjendjen e tyre? Si që thash, të pandehura në këtë rast tri infermierët e shtrejmorës, këtë rast të vëshuarve, janë ndaluar fillimisht për 28 orë, me pas prokuroria ka bërë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit dhe janë në ndalim për 28 orë, ndërkaq sa i përket viktimës këtë rast të mëshuarës, e kemi angazhuar një neuropsikiatër i cili ka bërë ekzaminimin e gjendjes psikofizike të saj, dhe kemi kuptuar, kemi pranuar një raport e cili ka bërë të ditën që në këtë fazë e njëjta nuk është në gjendje të deklarohet lidhëm me situatën dhe aq sa kemi informata deri me tani e njëjta është në përkujdesin e familjarëve të saj dhe lënë të njoftoj që sot kryeprokurori ka angazhuar koordinatorën këtë rast prokurorën e shtetit për veprat penale kundër korrupsionit dhe krimeve ekonomike. Mes të rast janë siguruar dosjet e ndryshme rrë strejmorës dhe të moshuarve dhe një kësistë të dhe Ministria Përkace je ka tërhequr licencën, pasi që këto dosje janë në duar të prokurorët e shtetit, të njëta do të analizohen dhe në rrës se ka ndo një element të veprës penale, nuk do të përsejet asë një përson. Po, ndërko, zotin Nikçi, në fakt, këtu në Shqipëri është bërë udhës që për fatin ton të kesh, në momente që bëhen evidente në media dhe marrin një jehon të madhe rastet të kësaj natyre, atëherë ka edhe një reagim të shpejt nga zyrtarë të ndryshëm të qeveritare. Njëta situatë paraqitet edhe në Kosovë, apo keni procedurat e tjera të kontrolit vazhdueshëm të ndoshta gjitha institucioneve nga mënyra se si ato kanë pra mbarvajtjen e tyre? Tash nuk dua se të ndërlidhë raste me rastet e tjera, mirë po, si që dini ka qenë edhe para disa muajsh rasti i sulmit seksual të Mrika Nikçit, mes raste po publikuar videoja ne si prokurorisë themelore në Pejë, koordinim të plot me policinë e Kosovës, kemi arritur që ta identifikojmë dhe ta arrestojmë personin, ku pas arrestimit të personit, këtë rast të pandehurit i cili gjenet në masën e paraburgimit, është publikuar edhe video incizimi nga vetë viktima në këtë rast Mrika Nikçi, e cila ka sensibilizuar opinionin se çfarë ka ngjarë dhe njëkohësisht për ta parandaluar këtë vepër penale që është e papranueshme. Ndërsa flasim për situatën aktuale në Pej, ku tashmë ne kemi parë me figurë dhe me zë gjithë çfarë ka ndodhur si rrjedhoi edhe unës ushtruar. A ka patur raste gjatë hetimit tuaj, pavarësisht se keni marrë masat më njëherëshme, të ngjashme, po në të njëjtën qendër ose në qendra të tjera të cilat kanë dhënë reagim se si ka qenë, po themi, konfrontimi në mënyrë të vazhdueshme edhe më herët apo jo është pjesë e hetimeve edhe sekretit hetimor kjo? Kjo në këtë fazë du t'jetë konfidenciale, mirë po ajo është ka shumë relevantë është se janë intervistuar i gjithë personeli asaj strejmorës, të gjithë personet që strehohen aty, një kusisht edhe familjarët të tyre ishpojnënës të kësaj strejmore,
Nga intervistimi tërë kemi pranuar informatet e cilat në këtë fasi, si thash, janë konfidenciale, mirë po jemi në rrugë të drejt, procesit e primor dhe do të drejtohen. Kjo që është penale, që është publikuar në media dhe thash ka trunditur opinioni shqiptar, mirë po edhe rastet e cilat mund eventualisht të burojnë me elementet e veprës penale. Çfarë parashikon ligji në Kosovë sa i përket këtyre rasteve? Po themi në dhënjen e drejtësisë. Pra, në çfarë forme vepron ligji atje? Protagonistja e cila me video shirt që e ka goditur të moshuarën, për disa sekunda e godet disa herë dhe është cilësuar për vepër penale sulmi, ndaj viktimës së ndjeshme, në këtë rast kjo parashihet sipas Kodit Penal të Republikës së Kosovës në dënim prej 5 viteve. Mirë, po për shkak se kemi 3 persona të cilët kanë kryer këtë vepër penale në bashkëkryerje, atëherë prokurori i shtetit, gjykatës kompetente do të kërkojë se të Panderut të shpallen fajtorët dhe të dënohen në dënimin maksimal. Dhe cili ka qenë justifikimi i të akuzuarës në këtë, për këtë rast? Pra për çfarë arsyesh ajo ka eskaluar, po themi, situatën e saj deri në këtë pikë? Realisht mund nuk më takon të komentoj deklaratat e Panderëve, mirë po s'do të deklarim këtë rast, është i parësyshëm për shkak se pamjet flasin më shumë se sa s'do arsye që mund të jetë. E qartë. Mirë, zoti Nikçi, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe sigurisht për zërin tuaj se përket edhe kësaj situate. Pa diskutim që ne do t'i japim vëmendje gjithë çfarë zhvillohet, jo vetëm për këtë çështje, por edhe për çdo rast tjetër të ndjeshëm në Kosovë. Shpresojmë mos ketë tillë. Shpresojmë që jo, por mirë, po ne jemi të hapur për çdo rast që të komunikojmë dhe është kënaqësi e veçantë që komunikojmë edhe me shtetin shqiptar për këtë çështje. Faleminderit. Punë të mbarë në vazhdim.